جمال زيار فتو كرستيكيري بايامر Kerion, Raimi për shënjetë të gjithë familjen e veç, për shënjetë të reprisan, Emrajin, Qerimin, edhe Defrimin, ashtu edhe një vajzë për hasretë se ka, Nërgjëbanin, Salah. Aman, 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 aman. Special për qërimin dhondrin edhe muzikin me shumë shumë pane zote dhe që për e qëri shumë anëzime jenë më mëmë shatanshëm unë spikirin dhondë unë spikirin dhondë jenë rahim sruja në zonde jo se kam haru E tu falem ndëru Ah, tu rritënera Rahim, tu rritënera Ashtu edhe urimi E kësa përposër dhote Rahim Struja Edhe muzikim shumë barë Zotë edhe shmërëqet Shatër në septembar a mani Qerimin e mërëtojna U e mërëtojna Zënë me po banket Afa i në jabi Mija, fikreti Spesial për shënit Qerimi, Joran Martensin së të mbar A për dryshe Familja Qerimi Salam Kurse Vajdet Aslani Eksa për Qerimin Edhe muziki më shumë pare Zodë dhe shumë qërë Ja të rritë në era Një shumë rëdaja, besniki Spesial për Qerimin Edhe për familjen Rahimit Edhe muziki më shumë pare Të rritë në era Agush Skruja, special për qërimin E dhe muzikë më shqipane, zotë i dhe është për e qëtë Kurse, qërimi special, thotë E eksa për Denizin E dhe për zonin e Ilirionit Bravo, bravo
One and that.